Shëndetje, zonja e Zotrinjen me Televizion 21 dhe kjo është Klik Plus. Sonte jemi bashkë me kryetarin e Alternativës, Zotrinjen Afrim Gashin. Zotrinjen Gashin, miqësërat, respekt. Faleminderit për ftesën, është kënaqësi gjithmonë me qenë me ty. Ka herësi mi po. Ka herësi mi po. Është e vërtet, po. Është e vërtet, madje edhe prej largimit në qeveri. Tani, nisim kështu se nga të fundit nga qeveria, është që po e akuzon opozitën që po i mungon guximi politik, madje edhe po i pengon suksesi i qeverisë. A identifikoni juve alternativën e juaj këto? Po, mendoj se janë kualifikime që nuk qëndrojnë. Okay. Mendoj se nëse secili fokusohet në punën e vetë që e bën, edhe qeveria me qenë më e suksesshme në punën që e bën, edhe ne si opozitë nëse e bëjmë punën tonë, mendoj që duhet flasim ne për veten tonë, jo për të tjerët. Prandaj mendoj se nuk e ndaj këtë mendim. Nuk e sheni pjesë kësaj. Kjo pasi kemi shefin e grupit parlamentar të BDI Zotrinor Bradim, i cili po i drejtohet ekskluzivisht opozitës Maqedonas, se po ne bëra me qëllim për të pyetur edhe juve, a e sheni juve veten në pjesë të kësaj këtij adresimi nga Zotria Ademi apo jo? Ju po thoni që jo. Tani me VMR-në besani që ka mungesë të guximit politik. Dhe këto i dërlidhin gjithçka me koridorin 8 dhe 10D. Pikrish, kur... Shumë tregut me këto, a? Kure kontekstualizoni pastaj pyetjen, mund përgjigja të jetë edhe më konkrete. Jemi me një proces shumë transition, si që është koridori 8. Okay. Mendoj se ajo është një prej projekteve më strategjike që i ka pas shteti. Okay. Sa i përket të thirjes që e bën zoti Ademi, e saktë është që më shumë i drejtohet opozitës Maqedonase, dhe më thonë, sa i përket pjesës shqiptare, nuk kam parë nga do një subjekt deputet që heziton për këtë punë. Shifeni, nuk është çështja a duhet ndërtohet koridoritet. Edhe qytetarët fare se kanë këtë dilemë. Çështja është si do të ndërtohet. Dhe më thonë, qytetarët nuk janë kundër me ndërtu, qytetarët janë kundër me vjedh. E qyshe, qyshe. Dhe gjeni kjo një farë formë është edhe qëndrimi vëmëros. Ata po thojnë tenderat, Bechtelenka, milionat ne, milionat ndej, nuk është që kemë po ndo një dokument. Ma dhe vetë ambasadë Amerikanë ka thonë, po pa të dyshime, hetoni në regullë është, se së qëndrojnë pra pasaj. Shveni, qysh me argumentu vjedhin që po e thoni? Ajo është që është tjetër, në më thonë, unë nuk thashtë se po ndodha jo, unë po them se perceptimit e qytetarët, kur ka reagime, në më thonë, mënyrën se si u fillu procedura, si u përcaktu projekt e kompania, mikqyrëse, kështu me radhë, fakti që u nis një procedurë në prokurori, edhe nga Komisioni Antikorupcion, po len hapsirë me dyshu edhe të njerëzit, në më thonë, njerëzit janë të lumëtur edhe shumë, bile kjo koridor është dashtë motit, të fillojët, ndërtojët, e kështu me radhë, ne jemi shumë keq me rrugët, jo vetëm kjo koridor. Ne jeve nga duhen edhe ato autostradat që kemi bërë mi riba dhe njëherë. Ju e keni pa sajtë që janë autostradat që janë ndërtu maherët. Kemi qarkore në autostradat për Kumanovë e këshumë e ra. Dhe më thonë, duhet rrugë, duhet shumë infrastrukturë, po mënyra, dhe më thonë, se si bëhet, duhet me qenë ma transparente, ma e qartë, ma e sinqerë, që njerëzit mos dyshojnë. Edhe këtu është qështja, mendoj se edhe partitë opozitare, po edhe qytetarët, edhe deri te ne vinë zëra, shumë prej qytetarëve që të reagojmë në këtë segment, jo në segmentin se a duhet apo nuk duhet koridoritet. E tani, juve për krahje këtyre dy projekteve e japni pa rezervë, apo kini rezervë? Cilave? Se thatë për ndërtimin e koridoritet dhe 10D, të dy projekteve përës. Po. Thonë pa rezervë, por gjithmonë duke i ditur. Po, ne do t'i përcjellim procedurat, do të kërkojmë transparencë, se si shkon procedura, do t'jemi zëri kritik i arsyës i qytetarve, që t'jemi një farë korektusi i qeveris, që rrugët të bëhen edhe më mirë, edhe më lirë, edhe të mos shkojnë para në gjepat privat njerëzve, po taksa pagus, ta din se taksën që e kanë dhonë, ka shku në vend të sigur. Kjo është krejtë qështje. A e kini parë juve marveshje me Bechtelenka, sa ishet në qeveri? Jo, nuk e kom. Se kini parë? Jo, jo. A ka dojë arsye? Se se kini parë? Se kini kërku, su a ka ofru qeveria? Dë gjënë edhe tani, kemi anë të dilemat, së përshohim kontratën, së përshohim edhe në Kosovë,
ka qenë e njëjta punë kur kam ndërtu Bechtelenka. Çdo asht madje edhe vet kryeministri kur ishte kryeministri Thaçi, nuk u pa, u bë kryeministri Ramush Haradinaj, as u pa, Isa Mustafa nuk u pa, tani edhe me Albinin, zotrin Kurti, kryeministrin Kurti nuk ka shqipë e shohin. Tani, pësoni juve që ka vërtet diçka që duhet të dim neve nuk e dim. Shqipëni, sa i përket kompanisë amerikane, dhe apo konsorciumi amerikano-turk, Bechtelenka, do më thonë, unë mendoj që të pjesa shqiptare, po edhe të shumisa qytetarve, përshka këtë përvojës që kanë pas në rajon, nuk ka shumë dilema për cilësin, për mënyrën e punës, e kështu me radhë, edhe prandaj, edhe nevojën në parlament për investime strategjike, ne kemi kaluar bashkarisht, pozitë opozitë, Macedona se e kështu me radhë. Pastaj, do më thonë, çështjet e tjera, ato që më varën prej qeverisë, për shembull, mënyra se si u përzgjodh kompania e mbikëqyrjes, aty u hapën shumë dilema. Nga ana tjetër, është çështja pse qeveria merr ingerenca apo merr zotohet për të bërë veprime për të cilat nuk i ka në kompetencat e veta. Sikur që është ajo puna e orarit punës. Ndryshimi. Po, ndryshimit për 60 orë. Mendoj se ka bërë gabim, do të thonë, ajo është bile-bile, mund të futet edhe në labirintet kushtetuse, sepse është nënshkruar një marrëveshje e cila do të thonë nuk qëndron, ligji nuk e përkrah një marrëveshje e cila punëtorët mundet me punu 60 orë. Do të thonë, qeveria është zotu se do ta ndryshoj rishtazi marrëveshjen. A ne e dim se në parlament nuk janë vetëm shumica, do të thonë kemi parti konstruktive në opozitë, po kemi edhe destruktive. Shpesh jemi përballë me bllokim parlamentit me shumë amandamente. Prandaj më duket shumë e papjekur, jo serioze, që qeveria të zotohet ndaj kompanisë amerikane. Mendoj se e kanë vendosur në pozitë shumë keqe Bechtelenkën, qeveria. Po. E tani, pse po thoni që nuk bën më bo kjo? Në kuptimin që siç është, kemi pas një briefing me gazetarë, ku qeveria na ka mbledhur, por na thon, para mendoni, njëjtën po shpjegoj si na kanë shpjeguar edhe media. Para mendoni vjen koha kur kanë me shtru asfaltin dhe thot dikush on e krivarar në punës shkova. Sa kishit bo juve? Sa i përket kësaj, do të thon. Sa kishit bo juve? Kuptoni me paqe në qeveri. Shifeni, nëse vjen parlament, kjo pjesë, ne si alternativë e përkrahim. Unë nuk po them se jam kundër. Po, ma herë të thatë që jeni kundër, si? Jo, nuk thash. Po të thoni 60 orë? Jo, tash ka gabu që është zotu. Okay. Se nuk ka garanca se i kalon parlament. Ato s'na kanë pyetur as neve, po që ne e përkrahim atë procedurë. Shifeni, por këtu ka një dilemë, dallimi që ne dëshirojmë ta bëjmë këtu. Okay. 60 orë punëtorët mund të punojnë, por nëse ata, do më thonë, punëtorët pajtohen që të punojnë 60 orë. Po, absolutisht, pajtohen. Dhe unë nuk isha dakordu që punëdhënësi ta detyron punëtorin. Ta kushtëzoj punëtorin me nënshkrimin e kontratës që 60 orë që është i domosdoshëm. Po, kjo mendoj se ka, është ndoshta nuancë, por shumë domethënëse. Prandaj ne që ndrojmë te kjo që 60 orë, por në momentin kur ka, ashtu si që thatë, në një fazë rritet intensiteti i punës, edhe kjo faza e ndërtimit është sezonale, do më thonë dimrit më pak punohet apo gati se hiq, e më shumë verës. Punëtorë që janë në ndërtimtari dëshirojnë të shfrytëzojnë atë fazë kur janë punimet më intenzive dhe mundohen të përfitojnë më shumë. Absolut. Edhe unë jam dakord që nëse një punëtor mund ta përballoj edhe dëshiron të fitojë më shumë, le t'i japet mundësia nga ana tjetër, përfiton edhe shteti në shpejtësi, autostrada bëhet më shpejt e kështu me radhë. Por nëse vendosim kushte të tilla që është domosdoshme, do të them pastaj vim në kolizion ndoshta me kushtetutën, me drejtën e punëtorit, drejtën e punës e kështu me radhë. Se me atë sa na shpjeguan neve media është që vetëm për punë speciale do të vlen kjo dhe në veçanti për ndërtimin e dy korridoreve. Shifeni, do të thonë, nëse ju keni qenë në briefing edhe keni pak më të qartë punën, po, sa? Mendoj se kjo ju mungon qytetarëve. Pak briefing, do të thonë, më i madh, më i gjithëpërfshirës. Le të del qeveria, le të shpjegon më shumë, le të jetë më transparente për këto çështje që mendoj se qëndrojnë. Unë mendoj se Bechtelenka është kompani shumë serioze dhe shumë mirë që ato do të ndërtojnë këtë korridor,
Por vetëm qytetarët kërkojnë argumentim, kërkojnë fakte, kërkojnë informacione se pse edhe çka po ndodh. A e prodhoi kjo edhe deklaratën e sot me të kryeministit Kovacevski që tha që nëse ka nevojë, para mendon dikush ka thënë, nëse ka nevojë, se ka marrë citat, do të mbahet edhe një briefing për marrëveshjen e ndërtimit të korridorëve. Për këtë rast e kishte briefing me politikan, jo me gazetar më. Keni pas ndonjë briefing ju apo jo? Jo, jo. Sepse po thot edhe një briefing, pra. Se kjo është ajo tema edhe një. Kuptoni se këto i kishim një dinim, e titulli edhe një briefing, po se dinim nëse janë taku gjitha subjektet me ta apo jo. Jo, jo, jo. Prandaj mendoj se e kam thënë disa herë edhe te ty në emision, po vazhdoj ta them nëse më lejon po e përsëris, në çështjet strategjike që janë çështje me interes të përgjithshëm. Kush do të qoftë në qeveri, duhet konsenzus në këtë kontekst politik çfarë është Maqedonia e Veriut. Thonë, nuk është mirë me hyjë në procese të randa, shumë domethënëse, shumë strategjike, që kushtojnë shumë, e të mos ketë informacione apo të mos ketë konsenzus politik rreth këtyre çështjeve. Edhe për këtë punë, është dashur më herët të informohemi, të diskutojmë, ndoshta kishim përmisur, derisa kisha ardhur kjo fazë, ndoshta diçka. Edhe, sikur që e votum nevojën për investime strategjike gjithë bashkë, mendoj se askush nuk është kundër ndërtimit autostradave. Kret çështja është e mënyra se si. Tani, ama mirë pushtet anë opozitë. Kuptimin që këto informata ju mungojnë, sepse nuk jeni në pushtet, tani nuk i dihet alianca, i ka të gjitha detajet apo jo, pa dashur të tingëlloj keq, po nuk e kam me dije. Edhe në opozit, kur presim, kur prisni që qeveria t'ju ofrodi, të regoj edhe çfarë do t'jetë në ligjë për këto 60 orë të cilën të gjithë po flasim, të drejtat, sindikate, nëj organ bikëqyrës eventual. Pak, do të thonë, pyetja është e shkurt, po përgjigja mund të jetë pak më e gjatë, nëse... Po, unë pjo të gjaj, sa nesëm pjo të gjaj, më shumë vëmendje. Se po du me spjegu pak edhe kontekstin politik në cilin gjendet Maqedonia, jo që nuk e dim këtë, po do të duhet me i dhanë një hyrje përgjigjes. Do të thonë, me qenë në shtete më ndryshe që është i regullum sistemi politik, ku ka një fitus të qartë, sigur në vendet rajon, për shembull, në shumicat e shteteve, po edhe në perëndim e kështu me radhë, apo në sistemet presidenciale, të pasërtat parlamentare që janë më, ku janë dy partije kështu me radhë, fituesi i fiton zgjedhjet edhe e ka marrë besimin e votuar qytetarëve edhe e çon mandatin deri në fund për mi realizuar qëllimet e veta. Në kontekstin e Maqedonisë, ku gjithmonë është dashur të bëhen kombinatorika për 60 vjet. Interetnike edhe intraetnike. Do të thonë, shpesh na ka ndodhur disa parti maqedonase të jenë pjesë e koalicionit edhe dhe disa tjera shqiptare. Edhe shqiptare. E jo vetëm një nga të dy kampet. E prandaj, do të thonë, pyetja a është më mirë këtu aty, nuk mundet të jepet përgjigje saktë për shkak se më së miri ti jesh aty ku të thotë qytetari ti jesh. Do të thonë, edhe aty ku mund të jesh më i dobishëm. Edhe unë mendoj se çdo parti politike është në garë politike për ta marrë mandatin dhe për të implementuar zotimet që ka dhënë para elektoratit. Sakt. Do të thonë, ne në vitin 2022 u futëm në qeveri për një qëllim shumë të rëndësishëm. Fal Zotit dhe fal bindjeve tona se ajo mund të realizohet, u realizu, u hapën negociatat. Edhe sot kur po flasim për fillimin e iniciativës apo iniciativën për ndryshime kushtetuese, po flasim për shkak se dikush para një vit e gjysë, ka hyrë në qeveri, e ka mundësu hapjen e negociatave, dhe prandaj sot jemi në një fazë krejt tjetër. Unë jam shumë i lumtur që alternativa është gjetë edhe kur është fut në 2018 në qeveri, Maqedonia atëherë në nënshkruajtje marrëveshjen e presës do fut në NATO, edhe tash, mendoj se për një parti politike, për një politikan, është shumë është me rëndësi në momentet kyçe historike të jesh në anën e duhur të historisë. Ndërsa sa i përket pushtetit, është me rëndësi kurdo që gjendesh aty, të jesh në shërbim të qytetarit. Kur je në opozit, duhesh të jesh zëri i qytetarit. Ne po mundohemi, edhe kur jemi në opozit, jemi zëri i qytetarit, flasim me zërin e tyre,
Po edhe kur kemi qenë në pushtet, jemi mundu të jemi servis për qytetarët. Tani, kur ju dëgjojmë... Faleminderit që më dëgjojmë. Jo, unë e gjithmonë, ju dëgjojmë me shumë dasha mirësi. Tani, kur ju dëgjojmë kështo, si cilit për i nesh, bëse edhe ata që në shojnë, thonë, pse dollet pra për qeveris? Ose pse ju largun për qeveris? Tani, kjo është në të cilin ju përgjigjeni. Do më thonë, ishte shumë e qartë se shumica, do më thonë, lëse dhe më BDI, përshka këtë probleme të brendshme të në BDI, ata vendosën që të pastrojnë me problemin e vetë që e kanë brenda, duheshte kombinatorika e vetme ishte që aliansat futët qeveri që ta shpëton BDI-n, dhe edhe aliansat dhe ne nuk kishte hapsirë aty, do më thonë, gjitha matematikat, 5 muj, 6 muj, BDI-a dhe aliansat, edhe lëse dhe më jenë kanë bate matematika, e pa që s'ju doli në fund, edhe në fund duheshte që ta largojnë alternativën e të mbeten me aliansën. Jam shumë i lumtur se sa kemi qenë prej ditës partë dhe ditën e fundit, kemi hyrë faqe partë, kemi dalë faqe partë, ato pozita që kemi pasë, kemi punu në dërshëm, ndërsa që jemi të trathum, jemi të trathum, që është e shkelur marveshë, është e shkelur marveshë. Dhe dikush që e shkel marveshë, në më thonë, s'ka si që ndronë më me atë në atë mandat politik, në më thonë, të vazhdosh të bashkëpunosh kur aji me të dy kamët e ka shkel marveshë. Tani, dhe pak ma hiret me thatë, 5-6 muj kam pas të lashe mi akomodu me aliancën. E kini dit juve këto 5-6 muj ditë zëtë kryetarë? Jo, nëse kemi dit, informacionet kanë qenë në opinion. Prej shtatorit, tëtorit, kur Zotit Aravari tha se mund futemi në qeveri, ajo deklarat nuk ka qenë rastishme, ka pas takime para prakisht. Gara tjetër, ne kemi qenë të informuar se, apo Zotimi Kryeministit ka qenë që rënd është bata e punë, se nuk do të bëhet e kështu me radhë. Edhe që është jamorje pilok krejt tjetër vetëm në janarë, në shkurt, kur ishin në të nxarjet. Shumë shpejt, 2-3 ditë të fundit, për 2-3 ditë u vendosa e punë. Në më thanë, momentin kër ka ra vendimi politikë se du të hiqet alternativa të hynë alianca, në më thanë, është zgjedhë vetëm mënyra formale se si të bëhet. Në dha një ofertë që nuk pranohet, edhe nuk në pritën asë një ditë për me dhamë përgjigje. Po, ta thanë që ju kam pritë deri dilën manjë. Jaja. Po, kështu është zyrtarisht, ju që po, ju që në fjallët e mija, pa të keqe. Po, është janë qëndrime publike, do më thanë. Neve, e kemi marë ofertën e fundit të premten, kemi kërku, kemi thirë mlerën e jashtëzakonshme për dilën. Për dilën, kujtot. Kryeministri e ka dërgu propozimin për qeveri në të shtunën, do më thonë, të janë fakte. Mund të jene të shifë një parlament, kur është dërgu propozimi i kryeministrit për ndryshim të qeveris. Sak, është të ishte, me matematikë. Tani, juve, sa, me që pëthani që keni dëgju publikisht, 5-6 mujë është negociu, juve, si alternativë, kur e mërët vesh, pë Tonë, si të nathë, është gjithmonë ajo dogma publike, që thori, kërë i kini ditë që përdojmë në nxerë, pëse se rëzullë qeverinë? Si, në falë? Kërë i dinit që përdojmë i u largu për qeverisë, përse nuk e rëzullat qeverinë? Që dinit që të mos mbetet asë një numër? Jo, më... Pa më baru negociatat, pa u formalizu ato, mu dërgu në kuvend për votim, për t'i shkarku ministrat e ju dhe vendos të tjere, për shamu. Jo, mendoj që, në më thanë, ne kemi qenë të bindur dhe në fund, kemi mendu se o shumë rëndë, dikush me bo një marveshje publike, me nënshkrujt edhe me shkelat. Në më thanë, për mu, një imaginatën time... Kjo, s'kish ndodhë korë. Po, s'munde, në më thanë, s'ka mundësi dikush me shkel një marveshje të atil, qashë rëndë. Ka qene nënshkrujme publike, në më thanë, lëse dhe mëja... Në këtë rase dhe bëdija, po si do mësë lesë dhe me, është tjelë, sikur se egzistone e marveshje. Edhe, do më thënë, kur kush prej neve nuk ka pritë se dikush mundet me usjelë në një marveshje me shkrim, në shkrume, në aso mënyre. Tani, fajë është të kjo, pra, që se kini besu. Apo nuk e sheni fajnë të kjo veheq. Jo, sinqeresht e kom, kuptoni se njerës për nga dëgjojnë, po thënë atër nëse kini ditë që po e shkeni me dykom, pëse s'dollet, pëse me thoni valha. E dini një rëfim të regohet, me sigur je dini, po është nështë ka përgjyqja ma e mirë për këtë pytje,
ja kishin le vjedh një fshatarit kalin, e erdhen fshatarit për e pysin, ku e ke lanë, pse se ke lidh, pse ke lanë derën qelë, ty pas ke fajet. A më vjedh ja kanë vjedh. Po tha, mira, a i që më ka vjedh kalin, a i s'pas ka pas fajet, krejton e fajet dikun pas. Unë mendoj që... Në këtë rast, ajo vjedh ja lanë, ca. Ajo vjedh ja lanë, ca për shqiptarët vendin në qeveri. Jo, mendoj që Aljansa ka pas... Këtë, anekdot Aljansa me Aljansa. Ka pas qëllim dhe vetë politik, pse, si, tek, edhe kjo është e pakuptueshme për mu, po me gjithatë, une i respektoj vendimet e cilës do parti, do më thonë, unë kam mendu se për shtetin, për një parti politike serioze, nëse dëshiron të meret me politik, apo një kryeministër, një kryetar partije, me shkel marveshje, me shkrim, mendoj se bën vetvrasje politike. Edhe unë komendu se nuk mundet me uhy në një proces të këtil, por matematikat e tyre kanë qenë tjera, kjo është fakti. Unë mendoj se nuk është me rëndësi a jemi, apo a kemi qëndru, a kemi dalë në opozit. Shumë është me rëndësi kudo që jeni, t'jeni faqebart, e t'jeni balhapur me punët që i keni bërë. Kjo mundemi, mos mu pajtu, asë unë dhe gjithë ata që në shohen që thoni që nuk është me rëndësi sa jenë në pushteta në opozitë, sepse asë një subjekt politik nga ato fushat që unë e kumpa dhe kumpër cilë, nuk ka thënë, e epni votat për opozitë. Asë njën e për jo është të kumpa, asë dëgju. Fatme, nuk bën me nejt pa dignitet asë kundë. Dhe më thonë, në këtë studio, nëse ju nuk mëftoni edhe nuk më keni gjithë kariket mirë për mu ullë, sigur e jotja spaku, unë nuk mui me nejtë në kamë. Nëse ju ma mërë një karikën, unë du të me dalë për studios. Apo nëse ma hek një mikrofonin. Nuk duhet me qëndru asë kund pa dignitet. Në thonë, pa i respektu parime. Në thonë, fund, qytetarët, ato që ta japin votën, kërkojnë dignitet. Në thonë, po në qeveri, ama të dignitet që, me disa parime, pse ke hy, atë qytetarët dojnë ti me qenë në qeveri, për mi realizu qëllimet pse të kanë votu. Ama jotë në nëndshmum, jotë në nëndshmum, jotë poshtrum. Pajtono. Kjo është pozicioni alternativës. E tani nga jo marveshje që kishet me LSDM-ën, s'po gaboj, se kini pas me vëdojnë, kini pas me LSDM-ën. Sa përqende sa është zbatu derin ditën e fundit që ju kini qenë në qeveri? Kuptimin e administratës, kuptimin e drejtorive, këtoni se kini pas një numër drejtorisht të cilat në emisionet të ndryshme, nga deputet alternative suaj dhe nga kolegë tuaj të partijës, nga kanë tonë që s'qenë plëcu. Lësë dhe mëja si ka përmbajt. Do më thonë, në gjdo takim që e kom pas me kryeministrin, unë me vetje e kom pas marveshjen edhe pozicionet që është dash me u realizu. Në gjdo, edhe kemi folë pik për pike, do më thonë, ka pas zvaritje. Zvaritje, do më thonë, asë njerës ka pas përgjigje jo, për asë një qështje, edhe gjithmonë është gjithë një arsyetim i labirinteve juridike dhe ne s'ka qenë ajo mjaftushëm, argumentin mjaftushëm që ne ta bojkotojmë apo dalim për qeverisë për ato arsye. Pëse keni pas të arsyshëm me publiku, pëse s'po realizohet? Jo, kemi folë, vazhdimisht, do më thonë, ju e thatë pak ma herët, e thatë që ministra tonë, dhe risa kanë qenë ministra, kanë ardhë këtu, të ty edhe kanë folë, kjo nuk është realizu, kjo nuk... Sakt. Qashtu është? Ama, kjo ka qenë fund, fare në fund, veç kur fare në fund, fund, do më thonë, dikun ka shkurti nëse s'ga bajmë, meni 100% sakt për këtë fund. Ama është tonë. Filimi edhe fund jo në fund, qa ty? Apo është tonë. Oke, kom parasysh. Tani... Duhet me ditë një fakt. Ne kemi hynë një janar, 15 janar është votu qeveria. 2022. Sa? Derin korik, kër është votu në parlament, propozimi frances dhe kër janë hapë negociatat, ka qene pandershme politikisht me u marë, apo me kushzu, me bloku, me dalë për qeverie, për disa drejtorie, për disa... Ne kemi qenë të fokusum për arsyen kryesore pëse kemi hy. Ka qenë shumë me rëndësi ne ta kryjmë atë proces. Pajtona për procesin, pajtona, po politikisht nga jo që juve personalisht kuam veshën është që kurajja politike për të kërku hisën e vetë. Ose mungesa e koncizitetit për me thonë këtoj me marvesh, këtë duhet me në edhonë.
Së për thonë me dalë për qeveri, në asni moment, në atë kohë, korrek edhe kur është votu, jo, në asni sekund së për thëmë po, po thëmë që pëse s'kini qenë ma insistu se dikush ka mujtë me pa dhe si dëpsi politike, po, alternatives. Ne mendojmë që, do më thonë, kur je, kur ke raporte partneriteti, do më thonë, nuk duhet beteja të bëhet në opinion, po duhet bëhet beteja me partnerin. Ne kemi bëhet betej. Betej trant kemi bëhet. Kemi qenë shumë koncis, shumë drejt për drejt, shumë trant, ndoshta ndonjëherë, për me insistu, për më realizu qëllimet e tona. Por si kene realizu? Po si kene realizu? Për vetë Po si kemi realizu për shkak kohës ngusht, edhe për shkak se, po, a ju thash, në korik, u bë marveshja, në shtator, u dha sinjali se po hynë alianca. Në më thënë, kur ke një kujdestar të dera, aty pritejnë varët qeveria, në më thënë, nuk jemë më i rëndësishëm. Për fatë keq, të ne, krimi koalicioneve nuk bëhet mbi baza parimore, pse ti një parti si alternativa, në mënyrë jo oportunisht të futën qeveri, duke e dëmtu vetë vetën, për të shpëtu një proces, në më thënë, në vend se dikush me e vlerësu këtë hap, ato të momentin e parë, kur të shofin se nuk je i domosdoshëm për numrat, së më duhet kjo. Më thënë, kjo nuk ka të bëjmë asë me politikën, asë me njërzorën. Më thënë, unë nuk i kuptoj këto qenje se si funksionojnë kështu. Por, më thënë, nuk mundet me u akuzu uthesi alternativës se ne kemi bërë të shmos që të realizohet ajo marveshje, dhe më thonë. Po nuk është që është e paparë, zë të rigashë, me zëta zë të kryetarë, me gjithë respektin e kjo kujtot, edhe juve Ministria Bureku, të zotë i Taravare, dhe kur dullën për qeveria Alianca, ju kujtot. Nuk është që është e paparë, kur ishte në kohën e 2017-2018, në dje se së më kujtonë, po, 2017. Po, 2017 ishin pjesë e qeverisë, dhe dullën një Ministria Bureku, të jo bodhe, dullën. I largun edhe ata, në fakt, edhe ata vetan që në largun. Nuk është hera parë që lësë dëmë dhe bëdëi e largojnë partnet me dvegjër nga... Po, përshka këtë kësaj, ne u futëm qeveri me një marveshje me shkrim. Në më tonë, e rritëm pragun e garancës. Në më tonë, të mendu se nëse një marveshje është e publikume, në nënshkrume prej dy kryetarëve, në më tonë, shumë marant me u shkele me marveshje. Ama si shkon në rampë për... Si shkon në rampë për në zënjë. Djesë pëse për qeshë, mështë keshë kuptona publikisht. Fajt i ka udhëtësia lësë dëmës, besëni që pët ishte zotëri Zoran Zaev, kryeministë do ndote njëjtë, apo jo? Shumë i cish pjë pështë, dhe kjo është me rëndësime. Hipotetike, do më thënë, unë nuk mund të përgjigjem në një situatë të atilë. Po të ishte, do të shifshim se si do të përpër. Po përvoj keni edhe me zotrin Zajev si kryeministar. Kur do? Me përvoj keni si alternativa dhe me zotrin Zajev si kryeministar ku ka qenë. A ka qenë maj fjales aj, apo kjo që se mbajt edhe shkeli edhe në shkimin e vetë? Për këtë veprim që ka bërë zotin Kovacevski, nuk ka, du më thonë, shka diskutohet. Zvlenë disa punë me u komentu. O shumë e randë. Me zotin Zajev s'kemi pas një shkeli të atilë të atyre për masave. Për fatë të keqë, do më thonë, nuk është kjo punë pse ju bë alternativës. Unë më shumë e kom pasë dërtin pse po thyhen parimet edhe po thyhen disa regula e me cilat po thehet besimi të qytetari se nëse një parti politike hynë qeveri me një marveshje, kur kush më nuk i beson se aja do të implementohet. Hajde që na hynë me tre deputet. Sak. Po BDI-ja... Prej 2002-tës, 1 000 000 premtimi i ka pasë. Asë një s'ka mujtë me realizu, ose shumë pak ka realizu, apo me premtimet që i ka pasë, në më thonë, kur s'ka mujtë me realizu, edhe me të njëtë atë premtimi ka dalë një zedet e tjera. Se vëmëroja e fëqishme, 61, 63, arsujë, tash nuk është menansi arsujë. Menansi është se po thehet besimit e qytetarë se ty dele kërkon votën edhe i thu, unë do të qëndroj, do të baj marveshje me shkrim. S'po kemi partner nga anë atjetër që e respektojnë marveshën. Edhe kjo është shumë alarmante. Kjo është shumë e rëzikshme. Në më thonë, unë ju bëjtë thirje, kolegëve të mi, liderve të partive politike, të janë shumë dëvëmendshëm në këtë punë. Nuk është puna se po e trajtojmë një tjetërin. Edhe se dulë ty ma mire e more një parti në qeveri. Edhe... E balhash, s'ka lidhe që ndohë. E ke thy një regullë shumë të randë. Në më th është punë besimin, dhe më tënë, të janë komponenta
jo formale, kanë komponenta përmbajtësore. Atyre njerëzve është zotri Kovacevski në nënshkrues. Kudo? Është zotri Kovacevski në nënshkrues. Ju po thoni kush jo beson atyre njerëzve. Po, se marrvesha është mes jush dhe kryeministit Kovacevski. E kam fjalën, kush po thoni kush jo beson juve, jo vetëm atij. Po, po. Edhe atij edhe neve. Domethënë ne si do të dalim tash çeveri do me çfarë garance si unë e bindi një qytetar se nëse më jep mu votën 100% e realizoj çat që e them. E ron kjo më thon publikisht dhe politikisht. Po, shumë e ron. Po e tham, po jam shumë sinqert. Jo, po po e kuptoj, po e tham, prandaj po ju tregoj që shumë e ron, më dëgjoj publikut që thotë çysh ne lyp votën nesër kur s'mund e realizoj. Si votojnë njerëzit LSD-mën? Si po votojnë BDI-n? Domethënë shkruaj mosh libra, dil, fito, mos realizo. Po mandej po thojm pse po na ikin trit. Thon, nuk është gjendja ekonomike çaq e rënd, edhe pse është shumë e rënd, as sa ka mungesë perspektivës, edhe ne kemi thy, edhe kemi vrarë shpresën të trit me këto veprime. Morali publik ka rënë nivel zero. Madje madje disa mundohen me thënë se ç'ashtu është politika. Kjo është krim edhe më i madh. Jo, në asnjë mënyrë. A mo ka ndodhur me zotri Gashi? Ka ndodhur me Aleancën për Shqiptarët në Kujë? Ju thash, Ministria Burekut, vet zotri kryet, zoti Taravari thashtë ashtu. Po ka ndodhur. Jo, unë ai thashtë. Zoti Aliu, unë po jam dakord se ka ndodhur. Po. Edhe ka ndodhur në vazhdimsi. Unë jam kritik pse po ndodhet, pse po përsëritet. Edhe pse si alternativë e ngritëm garancën në nivelin më të lartë. Duke në nënshkruar dokumentin. Edhe bile ne dështëm me çu mesazh të BDI-a, të partitë të tjera, Partitë Shqiptare, kur hynin në qeveri, bani marrveshje me shkrim, ta dinë qytetarët pse keni hy. Po, domethënë, këto veprime nuk po analizohen, nuk po vlerësohen, jemi bë popull i cili ka vetëm nevoja biologjike. Ta gjejmë një punë, ta bëjmë një rrok, të mbijetojmë, kjo është turp për neve. Do të thonë, ne jemi shekullin 21, kur popujt e ngritur mendojnë se si ta pushtojnë hanën e Marsin, ne ende prej vitet e 90-ta kemi bërë betejë politike të nivelit kërkesave politike. Po? Shqiptarët kanë bërë betejë për avancim gjuhës Shqipe, për universitet. Këto janë kërkesat niveleve tjera, intelektuale, politike. Tash jemi në nivelin e kërkesave biologjike. Më thonë, njerëzit dojnë veç me hangër edhe me pi. Kjo është e të mërshme. Askush mos flet për kultur. Askush mos flet për arsim. Ku e kemi nivelin arsimit? Më thonë, e rritëm numrin e institucioneve arsimore, i bënëm universitetet, shkollat e mesme, e në arra cilësia krejt. Sot kemi gati se analfabet funksional. Po, beteja politike shqiptarëve të Macedonisë, gjithmonë ka qenë për me ndërtu një kom të fuqishëm këtu, edhe në aspektin kombëtar, edhe në aspektin ekonomik, ama edhe në aspektin identitar, kulturor, arsimor. Betejat kryesore në fillim janë kanë për arsim, për universitet, për shkollim, prind e tanë, në jemi një gjenerat, edhe në Kosovë edhe të ne, muhabetet kryesore në për oda, e në për ndeja, ka qenë si me i shkollu fëmijët. Sot më kërkush nuk ka folë për këtë punë. Më thënë, shumë larë ka shku punë. Nuk është punë, a ke dalë, a ke hynë qeveri. Po më vjenë shumë ketë që i kemi banalizu ndëri në këtë nivel punë. Hajde ta këthejmë shumë qartë punën, ti vendosim një dritë tjetër problemi tonë kryesorë. Mos, më thënë, hajde ne kujtë për i drejtë. Krejtëve, neve, bashkë. Unë, betejen publik, do më thonë, unë e shoftë përbashkët, sikur unë si politikanë, ti si gazetar e intelektualet që janë narsim, do më thonë, gjithë ne jemi thirur për ta përmirësu gjendjen tonë. Nuk është vetëm çështje e politikës, neve na duhet një ndërmarje gjithë përfshirëse, krejt duhet me bo maksimalisht punën në vendin e tonë, vendin e punës ku jemi aty, arsimtarët në shkollë, gazetarët në desk, ne në parlament, në qeveri, juristët, gjykatësit në gjykatë e prokurorët, gjithë ne duhet punojmë drejt, gjithë duhet punojmë me cilësi, gjithë jemi në shërbim të qytetarit e të mirave të përgjithshme. Nëse nuk punojmë mbi këto premisa, mbi këto parime, që nga
koha kur ka lind politika publike, që nga Greqia antike, e deri sot në shtetet moderne, demokratike, aty ku nuk respektohen këto regula, ky sistem i vlerave, dështojnë ato shoqëri dhe ato shtete. Shumë është e qartë, unë po ju bëj thirrje se cilët qytetarë sot. Mos, do të thonë, duhet me mendu mirë çfarë po bëjmë ne për veten tonë, për fëmijët tonë. Ku po e çojmë këtë shtet, ku po e çojmë këtë vend? A ja vlen me shit votën? A ja vlen me ushit të një parti tjetër? A duhet me mbrojt pragun tonë? A duhet me mbrojt identitetin tonë, dignitetin tonë? I kemi haru do punë që janë shumë të vlefshme. Jemi të e shit të vlefshmen për të pavlefshmen. Pra ndaj, mendoj se, unë mendoj, pa tjetër e kemi të kthejmë çështjen kryesore të nisma të rënjët e tona, kur ka fillu beteja jonë politike në këtë vend. Me pluralizmin vitet e 90-ta, me levizjen politike të shqiptarve, atëherë bashkëpunim me levizjen politike të shqiptarve në Kosovë si trup koordinativ, pastaj kur u ndam, kërkesat e shqiptarëve kanë qenë shumë mirë të adresume. Është thonë, është shteti, kushtetuta e majorizon, është diskriminuese, kërkesat politike të shqiptarëve pa barazi shqiptarëve të maqedonëve në shtet, nuk ka përparim, nuk ka avancim këtë shtet, janë përcaktuar edhe në atë kohë, kur kemi qenë më të varfur, kur kemi qenë më pak institucion arsimore, me më pak kapacitete mundësi. Pa Shqipëria në vitet e 90-ta e dim si ka qenë, e dim Kosova si ka qenë vitet e 90-ta. Atëherë kemi qenë më të fuqishëm, kemi qenë më guximshëm në betejën tonë për ta fitu betejën tonë kryesore politike për mirëqenien e Shqipërisë. Për të qëndruar Zot në shpinën e vet, yes. Njërin, e jo tashmë e pru gjendjen e qytetarëve në apo hyn punë, apo hyn punë, edhe kush ka sa e shet votën. Vërtet ka ra, ka tuni shumë poshtë. Këto gjëra po isheni pas e keni dalë në opozitë? Jo. A, jo? Jo, jo, asë njëherë. Në thënë, këto janë... Këto shkollë që të këto ishen në qeveri, zëtë i gashë. Për bezë, zëtë i... A më ndoshtë në qeveri keni folë, po publikesh me thonë, e kemi mungesën e kësa, e kemi bo këto në qeveri, e kemi arsimin prioritet. Vetë po thoni, hapëm sa universitete. Po, po. Dhe... Po njëna politikë... Se se këndrështëshit në universitetin në më Tereza? Me këndrështu? Po ma si po thoni kemi shumë në universitete, po kemi analfabet funksional, kështu e nisë? Po tham se nuk duhet me pasu universitete, duhet më rritë cilësia, në në vend se me u koncentru të rritë e cilësis, ne kemi bo ma shumë institucion arsimore, s'kemi tregu hiqë vëmendje të cilësia, jo se jam këndrë universitete, po është mirë që i kemi. Po tham vetëm, se duhet mbi parime dhe premisa tjera të funksionojnë ato në universitete. Më thonë, për fat keq, universitetet u bën shtabet partive politike. Po ishë në qeveri kërë u bën këto punë? Ja, ja. Si jo, me në Tereza, se ishë në qeveri kërë u bën këto punë? Ja, ja. Po kërë ishë në qeveri, së mushet me thonë, mos bët parti, mos bët me libres për partike? Një prej pikave tona ka qenë, nëse ju kujtohet, një prej pikë, po. Ne edhe sot, edhe në të ardhmen, do të angazhojmë për këtë punë. Neve na duhet pa tjetër një strategji nacionale, kombëtare, gjithë qytetarëve, e gjithë partive politike, një strategji nacionale për ngritje të cilësisë arsimit. Nëse nuk e bëjmë këtë punë, na ka hangët dreqë i krejtëve. Ska pa arsim, pa dije, kote kemi. E kuptoj që s'kemi. Pra ndaj, në më thonë, unë për këto arsye jam futë në politikë, zotë Jaliu. Edhe qoftë pozitë, qoftë opozitë, gjithmonë flasë për të njëtë atë punë. Kur kam, bile, kur jam në pushtet, kam qenë edhe ma kritikë. Ndoshta, varsish prej debateve, apo emisioneve ku kam qenë iftu, po kur s'kam thamë se jam unë në qeveri, tash ta livdoj qeverin ku jam. Kam thamë gjithmonë se nuk bojnë punë. Keqë i kemi punë. Edhe s'mundemi mi thamë dzezës e bardë. Kur? Nëse, momentin që i themi dzezës e bardë, në hamar ujë. Nësë që kemë pa, kur ishët në qeveri, që keni nëzirë dokumentën të ndëruar, indëruar opinion publik, kjo është ajo që i paracitëm qeveris, por nuk është që dojnë, e donë kjo qeveri këta partner, një reformim mirë fillit të arsimit. Na pengojnë, s'po në alën, ja ku atë ashen i juve. Së që kemë pa. Në më thonë, ga e thëna në të bërë. E keni pa, s'po zdonim e pa. Hajde, hajde.
E kemi shkruajt pikën ato se për çka angazhohemi, po ju thamë se. Ama keni shkruajt pikën. Po po po. Ama vetë ke shkruajt. Ama ajo nën kupton se alternativa kur është në qeveri angazhohet për me realizuar çat pikë. Un përveç se ose bën plan çysh më. Përveç se me kët punë që kam fol me zotin Zaev kur jemi kemi në shumë marrëveshje. Kam fol me zotin Kovacevski për me implementu. Kam fol me zotin Ahmeti. Kam fol me ministrin jeton Shaqiri, kam shku në zyre, janë fotografit, un bashkë me zëvendësministrin e arsimit. Në kohën kur ka pas greva, sindikata, un kam shku në zyre të jeton Shaqiri, kam thonë, le të kalon greva, ama që këtë punën e strategjisë nasionale, mos ma leni, se kjo është arsyeja kryesore pse kemi në qeveri. Nuk po ka sens, Fatmir. Nuk shkojmë punë me zorë, nuk është veç... Vesh me bloku parlamentin, me ju thonë, nuk vina në parlament, me i zonë do rrugë, me bloku parlamentin me amandamente. Demokracia është edhe ajo. Po, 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 ama. Po, shpër zëllë të nështë. Unë po du, na me pas vedije më të lartë politike. Unë po du, na kur të mirë mi vesh, mu implementu ato marveshje. Unë mendoj që na jemi në qenje njerëzore të niveleve të mjaftushëm të ngritura, pasi kemi marë besimin e qytetarëve, kur merremi vesh, as më tepër me shkrim, se ajo është punë e krymë. Po më vjen keq, se deri në çfarë niveli ka ra, mos përfilja e fjalës edhe marrëveshjeve me shkrim. Kjo është alarmante. Alarmante është se në çfarë mënyre thehet besimi edhe vritet shpresa të tri. Tek ndryshime tani, ja gaboj Alianca apo jo që hyri? Me të cish pëpës? Jemi tash pas një kohë, keni reflektu, nuk duhet po thonim kam prejnë bes, a i prejnë bes edhe këta për jo. Besoni, besoni që unë atë shumë punë kam me vetveten time personale, mandej me partin time, edhe mundohem që partin time ta përmirësoj edhe vetveten time, s'më mbije kohë të analizoj partit e tjera. Unë mendoj se secila parti i ka votues të vetë, aktivistat e vetë, i ka veprimet e veta politike, edhe jep llogari para opinionit, para historis, për veprimet që i ka bërë. Nuk du me i gjyku kërken. Nuk jam unë ai që jam nivel që mendoj se du me gjyku diken. Ju jeni kryetar një subjekti politik i cili ishte në qeveri dhe a subjekti ju e politik bashkë me juve si njëmë në qeveri, por është një aliancë për shqiptare tjetër, e cila tani ose atëherë ka mund, ose me shku në zgjedhje, si që se që ishte raste me 69, pasta juve u përshit në qeveri, keni mujtë me bot njëjtë në gjanë prapë. Por së bo, së ndodhe. Tani, nga ki konë vështrim, po thoni që së përdu me komentu, a ga boja për jo alianca. Së përdu. Së përdu, së përdu një shumë me drejtër. Së shumë me drejtër. Për jo, ta që hyri... Jo, nuk është qështje, më thonë, mos respektet, lutëm, mos më keç kupto. Se marat pun. E kam në raport me qytetarin, me votusin. Nuk jam unë ai që du me i gjyku oponentët e mi. Edhe pëse juve ju gjykuat kur hit në qeveri? Ajo, është që është e tjetë. Okay. Edhe për këtë punë, votuusi mendoj se du të me gjyku. Unë e gjithmonë e shof politikën jo si betej, si me thonë, frontale, po si performansë artistike. Wow. Politikën e shof si artit mundshmës. Mendoj se ne si politikan performojnë para votuusit, japi ma të qatë di me dhonë, me programin, me punë që, edhe votusin a vlerëson neve. Unë nuk mendoj se ne duhet me nëzi kundrështarit, me thonë, kjo është i keqë. Nuk mendoj se është mira jo. Unë mendoj se ne duhet me i folë qytetarit. Me i thonë, i ki disa parti tjera, por na mendojmë që kjo alternativa, që është ndërtu me këtë ide, që e ka këtë plan, mendojmë se ja vlenë me votu. Na mendojmë se jemi matë mirë se tjertë. Ama atyre ju mbetet me votu. Për andaj nuk du me i gjyku partitë tjetë. A mund të në thoni, zotër kryetarë, se cilat pun që kini fillu se në kuadrë të qeveris, po i vazhdojnë për shamu kjo qeveri? Ose aliancë për shqiptarët që ka marë po thuj se shumice në atyre ministrive që këshit ju. Po... E tash, kjo është më vlerësim ma konkret. Ndo është ta është mirë, do më thënë, ne kemi dhënë detyrë ministrat, drejtorët, ato që kanë qenë ato institucionet, me ndjek punën e institucionet që e kanë kry, informacionet që më vinë prej njerëzve që i kanë uthesh ato institucionet, më thonë se ka shumë ngjecet madhe,
Në punët që juve keni nisë alternative në ministri tuaja. Okay. Ka shumë ngjecje, ka... Në cilën ministri për shkak të thënë? Po, në shëndetësi. Okay. Edhe të... Qka është e keqja, ministrinë e diasporës e fikën krejtë. Po. Sikur mi i thonë, shqiptarëve në diasporës s'na duhuni ma. A mos ka qenë mirë filli ministri i diasporës, ka qenë pa portofol, po është llogarisë ministri. A dhe këto të me qenë i sakë publikisht. Po, pikërisht. Pa portofol. Ama, do më thonë, është bërë një punë e mrekullueshme për ministrin. Po thom që jo. Është kriju një strategji, një... Qasje, më thonë, ministri jonë, vazhdimisht ka qenë në kontakt me diasporën, i ka vizitu krejtë, edhe ndryshë është kur një ministr ka qasje dheri të shumisa e organizatave që funksionojnë në mërgatë. Edhe tash, në më thonë, javnun drynin. Sikur me, më thonë, s'na duhet një të... Më thonë, u rëdzu në nivel kretë tjetër, kjo punë edhe s'ka kush meret më me atë punë. Ministri Shëndetësisë, për fatë keqë, mendoj se ka ngecje, po ndoshta është mirë të thirrni ish-ministrin, zoti Bekim Sali, ai mundet me ju folë ma detajisht. Edhe, sa i për... Ku mendoj se është kështu tash më parimisht folë? Çdo ministrë që ullet, në më thonë, në karikën e ministrit, i duhet një kohë për mu adaptu, për me i kuptu ku janë proceset, sa njerës e utheshen një proces, në më thonë, është shumë normale. Pra ndaj, mendoj që është gabim me u fut në qeveri, në më thonë, në fund mandatit, në më thonë, se asë mund është me performu, asë mund është me dhanë rezultate, nga nga tjetër e merë përgjësime e dështime. Juve gabut kur hyta të në qeveri? Sot, 24 prill, 2023, ju. Asë njerë, ju. Në më thonë, përshka këse e kemi marë datën për vindim negociatave, e kemi mbyllë një kapitull, edhe kemi hapë një kapitull. Edhe pësiu prinë besë. Po, ajo është e tjetër. Po. Ama, suksesin që e ka rritë, që ajo qeveri, me alternativën, në më thonë, e shpëtum një atë qeveri, i hapëm negociatat, u arritë marveshja me Bulgari. Më thonë, sot Macedonia e Veriut është në një shtek krejt tjetër. Më thonë, nuk ka këthim më mbrapa, nuk ka më dyjër të hapura për ndikim të madhë rusë e ndikim të shteteve tjera kunder interesave tona, strategjike të vendit tona dhe të shqiptarëve si do mos. Pra ndaj me ndoj që ja ka vlejtë. Vesh për atë punë, nëse duhet, me thonë, ja ka vlejtë. Hisë nuk i bi pishman kur, jam shumë i lumëtër, jam krenar me atë vendim që i kemi bërë. Që i kemi bërë atërë, edhe pse ju prejnë besë? Ka qenë veprim, jo oportunist, po themë. Më thonë, alternativa po dëshmohet se kur hynë në qeveria, po kur delë, nuk e vënon lapsin me këshyrë sa po fitojnë a pikë politike. Po, në... A po ministri keni marë shumë? Nuk... Ta shumë pak në diesë pse po e themë. Në atë numër të deputetëve. Qështë e kretë tjetër ajo, në më thonë. Po unë mendoj se parimet me cilat ne i marim vendimet, o shumë e rëndësi qytetarët me kuptu, se nuk janë qesmi lapsin me këshyrë sa po fitojone, sa po fitojone. Partia, ne e kemi di që 2022 në kërhim qeveri, do t'jemi të sulmum, edhe do t'na shpalin të rathtare. Po sa qërë isha lanca me cilat keshet koalicjan. Po, ama e kemi di që nëse e hapim negociatat, haron fjallë, ama e kemi bo një punë shumë të madhe për njerëzit. E kemi bo një punë shumë të madhe për tritë, për perspektive në trive. Që kjo është ajo puna për cilën folja partit. Në më thënë, nëse na, si politikan, me veprimet e tona politike, duhet me bëtë shmos për me rritë perspektive në trive për me nejtë në shpijat e veta, për me kryu perspektive në shpijat e tona. Edhe këto janë të veprime politike që ti e dëmton partin të ndën, do shta me rritin, ama i kryon një mundësi ati me qëndru në shpijin e vetë, pranë familjes vetë. Më thonë, ju po atribuoni këto gjithmonë marveshës Korriku 2022 dhe hapjes e negociatave. Gjithmonë asaj pjesë, në drejku. Tani, përderi sa ishtë në qeveri, Ministri Sali pak ditë para se të largoshtë nga qeveria, një javë nëse s'ga bëj, e kisha këto dhe përmendi dhe tha, për ja pilajmen për rritjet pagave, hapi shumë shpres, shumë pritje të këmjekët, të këmantelbardët, për mjë rritë pagat atyne, për surretë. Ju kujtohet kjo pjesë. U folë shumë për përditësime në listës së banëme të ministrisë të cilë në kino dhe heqe. Unë kuptani përditësimi saj dhe kjo, së më do të me thonë, sa këtë kjesën e këtë hapit, për fibrozë cisti tri kafta. Po kuptani, në misën e kumpit për tri kafta, tha jemi të mundu e krej. Sëtë vazhdojnë me qenë i njëjti. Problem, i njëjti problem. E po, kjo është puna kur nuk respektohen marveshët.
Domethënë, edhe kur ne kur kemi në qeveri, marrëveshjen e kemi bërë me LSDM-n, por kemi pas takime edhe me BDI-n. Un personalisht jam takuar me zotin Ahmeti edhe ama post festum. Jo, jo. Po pasi keni në shkru. Jo, jo, edhe para praktikës. Para shkru, okay, interesant. Po, domethënë jemi marrë vesh që nëse hym, unë nuk du me qenë aty bar edhe me luftu mrenda. Unë po hy me krypun. Jo me ju pengu. As me ju pengu, as du me na pengu. Domethënë ka pas gatishmëri të plot për këto dy palve që do të punojmë bashkarisht. Ne jemi mundu me kriju relacione të mira mrenda qeveri për me performu sa ma mirë. Ama kur vjen punat e pagat, kryeministri me ministrin e financave shkurto buxhetin Admirim Alitit, shkurto buxhetin Bekim Salit. Thonë, ju lutem, po du me e përmend një projekt shumë transition, do shta Bekimi e ka përmend këtu. Ka pas strategji, ajo është e analizume mirë, është e prezentume, ka pas mbledhje tematike në qeveri. Ministri... Për qështë në fuzionimit të spitaleve? Po, kujtoj, dhe kena folë më ta. Po, është dasht, edhe ka mujt, edhe mundet, mundërtu, krejt spitalet, mas që dhe një pas një pare prej qytetarve. Ka mujt edhe mundet, po s'po dojnë. Se e kanë këtë qështje, apo fiton të, apo fiton jonë. O njerës, si kur i bjenë që tashë përbohet, koridori të jetë, na më ju thonë, jena kondër. O, letë bohen pun të mira. Vesh mës të vjedhin, thatë. Vesh mës të vjedhin. Kështu e thatë. Letë bohen pun të mira, në gjdo pun të mirë, kina më i përkra. Në gjdo pun të keqet që dojnë me e bohen, kina më mundu me indalë. Që kjo është mënyra se qysh na mundet me performu sa ma mirë edhe me ju dhanë shprejsë qytetarëve se mundet mu bo ma mirë edhe në këtë vend. Ndryshe zban, zban ndryshe. Ose unë e zdi ndryshe. Dë gjeni, me pa është shumë mirë. Me ledzu një gjëtë të tjilë që është kruni përvesh marveshët që kishet për qeveri, është edhe më e mirë, sepse si cilish qytetarë, përfshirë dhe gazetarët, mund t'i thot edhe qeverisë dhe partnerve të koalicionit, këtë se bëtë. Si që është rasti për gjytësorë, një kujtojtë, sa kemi folë për gjytësorë të rastet e montume, po? Po, e të rastet e montume, që letra... Ta është se kanë mediat fajnë. Letra është shkrujt, ne kemi bogati letrën, e kemi konsultu kryeministrin, zavës kryeministri për qështë evropiane, ka po intervenime, je kemi dakordu, është dërgu letra për nënshkrym. Leta nënshkrym, që s'jemi në qeveri. Ato leta nënshkrym. Leta dërgojnë letrën, letë kërkojnë një mision, ndërkomtar, letë vinë, letë i shofin rastet. A janë gjykume drejtë, nuk është merit alternativës. Që tash leta banë alianca, BDI-ja, kush do leta banë? Leti thojnë Kovacevski qatë letrën të alternativës ku e ki, pëse speqon? Po është mësë harroni, ju akum thënë edhe herë në parë kërë kini bë, mësë bë një politikë me rastet e montuar, se fuqia politika është e tilë, që vendosin krejt në qeveri edhe ajo së është vendos. Amo, zotë kryetarë, kështu ishte, ju kujtot. Fashë përmend rastet e një, dë, tre, ju kujtot edhe vetë. Po, tash kjo, po, e zë provokon, ka pak ani, mirë, ka fundi e vizionit balë. Lutëm, do më thonë, kur njëtë, nuk kisha keshë përdor tragedin e një individi. As unë personalisht, as njerëzit ma të ofert alternativ. Po ju thamë me përgjësin ma të lartë. Dhe më thonë, për këtë arsye, kur të kemi dalë me thonë, na e krymë këtë punë. Së kemi dalë. Po su kry punë, që au kry? Po kemi thonë se na mujna me që letrën. Edhe jena marrëve se e qojmë letrën. Edhe kemi që me nënshkrujt kryeministrin, atërshëm Zaev, me u zotu se e nënshkru në letrën. Qa jo është fuqia jonë politike, Fatmir Aliju? Qa me bët tjetër sen? A me revolen në kryje? A bojë ju në erë? A me revolen në kohë? Jo lutë në shumë, se po më thoni Fatmir Aliju. Së është të Fatmir e kjo punë. A me ndoni në herë që atë që i kini shkru, e kini publiku, e kini marë si marveshje, kanë diku emocionalisht ato familje që i kanë antartë në burgë, dhe ato që i kanë hu për antarët e vetë në burg të e pritë për me dalë për i burgu. A e kuptani këtë aspekt të familjeve të individve që në mërana? Po, kjo ka... Se juve të në publiku. Po. Se publiku në juve po folëm, ata njërëzhin burgu. Po. Dhe ju keni thonë që keni me ndihmu mu bo drejtësia në vend. Kështu është? Mirë që e parashtrove këtë pytje. Nëse ata janë ndjerë, ashtu, kjo është vetëm për... Që për të njerëzve tjerë që e kanë keq interpretu atë që kemi thonë ne. Në më thonë, kemi qenë shumë transparent me Fatmir, kemi në shkruj. Në më thonë, ndrysh është një deklarat me goj, edhe kur thumë kanë zjerë për konteksti, së më kanë zjerë për konteksti, ndrysh është kur e shkruj. Kur është e shkruj, ma po. Në më thonë, ne e kemi shkrujt sakt fjalin,
se alternativa do të kërkon që qeveria të dërgon letër një misioni ndërkombëtar për to. Që kjo është zotimi jon, mos na akuzoni për këtë punë. Si kemi thonë, asë i lirojmë, asë i shpëtojmë, asë vin ato e para që asë LSDM-ja nuk e dërgoj letrën. Po jo, bro. Po edhe me pas dërgu, nuk e dim komisioni a pranon, a se pranon, a kthejnë, a nuk e kthejnë. Ama alternativa, qatë që e ka premtu, e ka bo, na kemi thonë e bëjmë letrën, e kena bo letrën, e kemi qu letrën, e kemi dakordu me kreti instancat në vend. Është në zyrën... Ama efekti, në zyrë është. Jo, po thonë, e kemi bo letrën, e kemi thonë që e bom, po, ama letra s'ka shku në adresë. Letra është në zyre pa nënshkrumë të kryeministit Kovacevska, po kush do tjetër që mund me qenë. Mos të kish hy aliansa në qeveri, kish ku letra. Mos të kish hy aliansa? Po. Wow, pse po thoni kështu? E po, do më thonë... Të po thoni aliansa i ka faj, pse shkoj letra? Jo, jo. Po thonë, jo, për shkak se, a folën për këtë dimensionin e moralit politik... Po veqër një folja dhe për anën tjetër, të familjeve. Ta lutëm, mos të kesh kuptomi. Për shkak se po e konstatojmë, bashkarisht, se mungon morali politik mes subjekteve politike, do më thonë, diçka që është thonë edhe në nënshkru, nuk respektohet, mekanizmi tjetër që përmendet edhe ju mes rreshtave, është i kërcënimit, i shantazhit, i bojkotit për me arrit të qëllimi. Do më thonë, ne e kishim bo dhe atë. Por se keni bo? Po se kemi bo, për shkak a e shpjegu? Rrethonave të derin korrekt. E shpjegu, të shpjegu. Po pas korriku këtej. Kemi qenë shumë të angazhum edhe kemi bërë shumë presion për me u dërguaj e letër. Përse bërë. Andaj ju pyta unë, kuptani që edhe kjo eksploatimi publik i ndjes që po e përmendi, rastet caktume, kemi rastet në Alfa, kemi rastet në Almiri, të gjitha i keni pas në letër, monstra, kuptan një në rastet të cilat neve të gjithë kemi, presim në shkup, tashe 8 vjetë, kum folë për to, kum punu, për to, vazhdoj me punu për to gjithë dit. Na i kemi thonë shumë saktë, këto rastet, prej dimenzionit juridik edhe të drejtsis, kanë dalë në dimenzionin politik. Kret alternativa shka të donë, qëllimi jonë është me u arrit drejtësia edhe këto raste me u zhvendos për agendave politike, mos mu marrë më partit politike me këto punë. Po drejtësia letë merët. Edhe njerëzit që janë të prekun nga ato raste, kërkojnë drejtësi. Në më thonë, as kush prej atyre njerëzit s'ka ardhë neve më në thonë, valla na i në të fajshëm, ama ju apo në ndimoni. Krejt kërkojnë drejtësi. Edhe ne, përshkak se janë politizu shumë të raste, po doj me hjek prej agendave politike këto raste. Nuk është mirë më përmendë, mo. Me shpresë nuk përmendën në zgjidhje. Me shpresë shumë. Tani, me shpresë që nuk përmendën edhe në zgjidhjet e ardhshme. Ku e shini juve alternativën tuaj së të kryetarë? Në zgjidhjet e ardhshme. Keni fillu me bo përgatitje? Po, natyrisht, do më thonë, një parti politike e cila nështë e themelu me funksionon si kur e jona, që 8-9 vite, i ka kalu disa cikle zgjedhore, lokale, parlamentare, ka qenë pozitë e opozitë, më thonë, ka përvojën e mjaftushme, strukturën e mjaftushme, dijen e mjaftushme, besimin e mjaftushme të aktivistat e të votusit, që në gjdo ko, kur ka zgjedhje, me qenë e gatshme, me shku vetë në zgjedhje. Në më thonë, një parti politike duhet me qenë gjithmonë e gatshme, me shku vetë. Nëse nuk është e gatshme me shku vetë, me ndoshtë s'ka shka kërkon... Në politikë. Në politikë. Atë pozicion duhet me pastru se cila si pike parë. Pika e dytë, është cilat janë kërkesat e votuzve tonë. Kërkesat e votuzve tonë janë për ndryshim. Në më thonë, votuzi shqiptarë, opinioni shqiptarë, po ma dje edhe këtët vetë pushtetit, në më thonë, BDI-së, janë lodhë, që duke të janë mërzit në qëndrimin 20 vjeqarë në pushtet. Në më thonë... A me kjo jo për fajnë e tyne, po të të tjerëve? Tash është ajo jetimi, fajnë e tjetim. Po s'kini arrit me mujtë asë njane, për ndryshës kësh najtë atë, së është... Kjo ka ndodhë për shkak se s'kemi mujtë me e bo votën bashkë. Edhe unë po mendoj se sot është obligimi se cilit lider, i se cilit subjekt politik, i akterve politik, deputetve, aktivistve,
Po edhe organizatave jo qeveritare, opinionit publik, intelektualve, që ja dojnë të mirën këti vendi, edhe që dojnë, edhe mendojnë se pa ndryshim s'munët më kanë mirë, duhet me mbledh votën. Edhe unë mendoj se, unë e kom thonë me një vend, vazhdoj të them sërish, Afrim Gashi është mjet, është vetëm mjet në durt e partijës vetë, edhe të aktivistëve të vetë. Egon time, bindjet e mija personale, nuk guxojmë me qenë penges që ne të bashkunojmë me tër kampin opozitar, a kampi opozitar gjithmonë ka qenë më i madhë se shumica. Edhe me numra nëse e shifni. Kende logarit një kamp opozitar që të di? Po, ato se deklaron në opozitë. Vetë duhet mu deklaron. Kende logarit një kamp opozitar. Ju vetë, ju një kryetar, me gjithë respektin, i alternativës, që nuk keni opinionist tani. Kush është kampi opozitar? Po, janë qartë asendet... Ta që keni vish besën në opozitë. Për momentin është Besa. Alianca për Shqiptarët, BD-ja, qeveria. Besa është në opozitë. Grupi i Zjarrit, i cili ende nuk e ka përfundu betejën e vetë të mbrendshme, nëse ata vendosin të vazhdojnë rrugtimin e vetë në BD-i, është qështje e tyre, në më thonë, por nëse ka përplasje dhe ato vendosin të bëjnë një subjekt, nëse pozicionon... Në më thonë, shini mundësin për mu afru. Por nëse pozicionon... Dhe që përdu me është ti fjallë në kohë, përbështë ti di, për thani kështu? Zotë Jaliu, për mu është me nënësi, në më thonë, në këtë kohë, ne zjedhët i kemi mësa afërmi, në më thonë, a kanë mejtë edhe një 7-8 mujnë, 10 mujnë. Dhe i stativ në periudë fushate, e sakë? Në mars, vitit arshëm, do të jemi në zgjedhjet prezidenciale, apo bashkë me parlamentarë. Në më thonë, më kemi hyrë në vit zgjedhorë. Për hirë të asaj shpresës, për cilën folja pak ma herët, për hirë të krejtë që atyve punëve të mira që duhet me i bënë për krejtë njerëzit, unë mendoj se na duhet me shfaqë ga dishmëri, krejtë na, krejtë shqiptarët këtë vend, me e mundësu njëherë që atë ndryshim. Po e thëni, po flisni, nuk i di nëse e keni papo jo, pa keqë kuptime, Zotri Bilal Kasami, kryetari Besë, ka thonë pikërisht këtë punë. Është koha që neve të krijojmë një front të përbashkët shqiptar-opozitar. Tani juve, thani e po, thani jo. Në këtë studje, ka thonë para dy jave. Se dhe juve po thani, s'ka të bëj me ego, s'ka të bëj me Afrim Gashin, unë jam në shërbim të qytetarëve të... Tani, kjo i bje po, i bje jo. Me pasen politikë, punë qasë leta për me po e për me jo, i kishim kry moti plët punë. A më tani ju po flisni publikisht që duhet mu bashku? Unë po të regoj si e shof unë edhe alternativa, se ne kemi diskutu më rendan në parti prej se jemi në opozit, gjatë kohë këtë punë, kemi pas takime me qytetartë, me aktivistë tanë, kemi pas takime edhe publike, po edhe me kryetartë e degve, kemi organizu mbledhje në çdo cep të Maqedonisë, edhe na intereson cila është perspektiva e votuesit ton. Ato kërkojnë ndryshim. Ma e that. A bën ndryshim me grupin e Zjarrit dhe me Besën? Me të gjithë. Pa bëhet as bëhet. Po, tash, domethënë për çdo punë varet edhe pala tjetër sa ka gatishmëri edhe me çfarë qëllimi hyn. Unë mendoj se qëllimi për ta bërë ndryshimin është shumë më i lartë se qëfar do arsye tjetër për mës të bërë kjo bashkim. Pra ndaj, nëse ka dikush do një arsye tjetër, që është më e madhe, duhet të del edhe të thotë, po, unë mendoj që kështu i martë që ka që deputet, kujdi i së mpëlqen kjo, ama unë mendoj se na duhet me qenë në shërbim, edhe kësaj herë unë mendoj se duhet me se cilit, me i trokit në ndërgjegjen e se cilit qytetarë. Apo e thëni ma direkt alternativa e juaj dhe ju si kryetar, e shehni bashkëpunimin me Besën dhe me grupin e Zjarrit eventualisht nëse shkëputët prej BD-is, dhe më thonë gjithmonë kjo pjesë, nëse shkëputët. Ose nëse përjashtot, cila dhe që tjetë aja forma ligjore që dhe zgjidhë. Unë po flasë për atë dëshiren dhe veprimin politik të cilë ne e shofim si të sukses shumë, dhe si mundet të arrije drejt e qëllimi për cilën po flasim. A ka kushte? A ka kushte për një arritje të tjilë? Zduhet me pas kushte. Oke, dhe më thonë edhe pa kushte një bashkëpunim mes të tri. Po. Vishë nuk i përjashton një mundësim, të më thotë nesër dikush, jo, fjallët e tua e nuk jënë të kryetarit. Dhe më thonë, jo bashkëpunim me Besën, dhe me këtat grupë që përfatsojnë grupin e Zjarrit, e shihni, po jo.
unë e bile folja për angazhim jo vetëm të subjekteve politike. Unë mendoj që çështje civile, kuptoj. Amo këtë rast janë gjithë qytetarët mendoj se duhet të angazhojmë kësaj herë. Na duhet një mobilizim pak më i madh. Mos më na i lënë çe, hajde po bëna modest edhe një. Mos na i lëni neve bash punën vetëm neve partive, na ndihmoni krejt bashk. Hajde ta bëjmë ndryshimin. Amë nëse keni vullnet. Vullneti për bashkullim me dy subjekte, me dy subjekte. Edhe alternativës është i plot. I plot. Edhe me besën. Me krejt. Me krejt, okay, kuptova tani. Kusht e thëni që nuk do të me pas për një bashkëpunim gjithë opozitar? Asë një loj? Se tani vim në situatë, tani pjua kthej në kujtesi ju edhe gjithë shikuzve. Pastaj kemi një situatë se kusht nëse bashkohet Besa me Natko me Lëre për dëshën, kusht do t'jeti pari, cili do t'jeti në zonën. Ne, dë, tre, kjojnë, pastaj vim në detajet të cilat e... Nëse parashtronë këto pyti, dështon procesi. Po, dhe po. Prej tash, po ju thamë, krejtëve që dojnë me ju në këtë proces, nëse e keni për deputet, për numra, mos që në këtë proces. A më pa deputet zbohet ndryshimi? A ba, na duhet me i përcaktu disa parime... Të cila do të ishin qëka su thash kushte, ju po thoni jo. Do më thonë parime, po kushte jo. Parime, në më duhet më marrë vesh... Parimi, kujdi, barazis, i gjithë përfshirjes, i mos dominancës, do më thonë, kemi letë njëtë se cili i barabart në një proces. Unë kisha dasht me qenë shumë inkluziv në këtë mund. Edhe ne, bile, si parti politike, duhet me qenë ma... Zemërgjan. Zemërgjan. Me tërjek opinionin publik, intelektualit e pavarë. Po duhet me dëshmu se jemi të gatshëm me bo një sakrificë. Kur ata në shofin, qytetarë në shofin, se ne mund të trikalojmë vetë vetën, mendoj se... do të rritet besimi. E vërtet? Besoj fuqishëm në atë qëllë. Ka vendet të për aliancë për shqiptarët dhe për dëshën? Po du me përsërit një... me e këthynë nështan në... Kujtes? Kujtes 2020-ën. Po të kishë hynë alternativa me u marrë me numra, s'kishë ndalë 8 me 4 numra. A po, me... Edhe si shbaj koalicion. Si shbaj koalicion. Po... Qëllimi jo në gjithmonë ka qenë me dëshmu se mund të te kalion vetë vejde. Nuk e kemi kryte numrat. A mos ka qenë barabarësi me gjithat në lista. E po së shmirë. Jo e dini. Po së shmirë ashtu. Dhe kemi diskutur në studio për këtë punë bashkë. Nuk është mirë se votusi kërkon koezion, kërkon sinergji. Në thënë, donë me të pase se nuk donë njani tjetërin me e shkelë. Po, e kuptaj. Nëse ti donë me më shkelë mu, atër shikusit nuk në shofin e shkymin televizorin e ndrojnë kanalin, apo unë nëse të ofendoj ty. Vetëm nëse e trajtojmë një tjetër në barabartë, ndoshta vazhdojnë shikusit me na shiku. Ju pyta aliancë për shqiptarët dhe për dëshën? Unë mendoj që... Shumë me cish pyta, nëse më thani mu që duhet këtë partit politike shqiptare, atër i vina dhe bëdyja brenda. Unë mendoj që bëdyja është ajo që duhet me shku në opozitë. Okej. Edhe... Na duhet me umledhë krejt bashkë edhe me evoni në ndryshëm. Dhe si kur thënë, inkluzivitet është gjithë përfshirja. Po. Gjithë përfshirja, dhe më thënë, me aliancën për shqiptare dhe me për dëshën, po? Ne duhet jemi të hapër për krejt. Amo, tani, ju për thënë, njështë duhet me pa ndryshimin të kneve në atë që apo themin. Ju, sënë të spërë, thënë, që po edhe aliancën për shqiptare, për kundër gjitha atyre, po edhe për dëshëja, e kush duhet me njështë tash këtë ide që po e thënë, sënë të kush? Para dyjave ishte Zoti Kasami, sonë të jeni juve. Kjo që po e flasun, nuk është edhe pak. Jo, nuk po thamë që është pak, nuk po thamë nishtë një hap tutje, kush e merë për si për që me bo, me formu, në po pës kush. Normalisht që ne, do më thamë, ne komunikojmë me zvete, edhe do të shofim si rjedhë procesi, do të mundohemi të gjejmë zgjidhjet, t'i ofrojmë gjithë, e mandej i mbetet se cilit ta vendosë... Merë vendimin e dhe. Po, po. Me grupën e zjarët, takoheni, jeni takuar, flesni, për qa flesni, sepse këtë kush nashojnë, dojnë me ditë. Në më thonë, ne kemi komunikim me disa prej tyre, në më thonë, me Zotin Mexhiti jemi kolegë në parlament. Absolutisht. Jemi taku disa herë në parlament. Për ndryshë, në më thonë, unë jam mundu gjithmonë, me kriju relacione pozitive, të mira, me gjithë deputetet dhe gjithë partive politike shqiptare. Po, me nësjallë votaj.
Kurdo? A ju sjell vota për këtë ide, a jo, apo jo, kjo është pika. Kjo është puna, zoti Aliu, do më thonë, do njëherë duhet me bë veprime, pa? Jo vetëm për vota, po që janë të mire, ne përgjithshme qytetarëve. Do më thonë, pa u taku me njerëzit, pa fol me njerëzit, pa komuniku, ne nuk mund ta dim në çfarë val jemi, cili është qëllimi jo, do më thonë, duhet flasim. Nëse merremi vesh mirë, nëse s'merremi vesh, prapë në rregull, po nuk kemi armiq. Domethënë, na nuk kemi kundër me zhduk asnjë. Domethënë, nuk unë nuk i shoh asnjë parti politike armiqësore me eliminu deri në shpërbërje. Domethënë, s'kam asoj instinkti, domethënë, i respektoj gjithë kolegët, gjithë partit. Politikisht për të mirën e shqiptarëve masoni, mendoj se ka ardhur koha për një ndryshim. Mas 20 viteve dha. Domethënë, shumë është, për shtetin për mi. E është e paqëndrueshme, edhe për shtetin, edhe për shqiptarët, edhe për vetë partinë. Kjo që po ndodh aty, është edhe për shkak kësaj. Nuk mund, do të thonë, është në kolizion, në kundërshtim me logjikën demokratike. Prandaj mendoj se ne duhet të bëhemi bashkë sa më shumë dhe të mundsohet një ndryshim i cili do ta lindte një shpresë të re të shqiptarëve. E pastaj natyrisht se duhet shtrihet dora për bashkëpunim me gjithë në funksion të realizimit të së ndryshimit. Me çum pension bëdin. Kështu. Pikërisht kështu është. Kështu është. E keni folë me ndonjëri nga subjekte të tjera ose me zotin me Gjiti ose edhe me të tjerët këtë bashkëpunim në zgjedhjet tashme? Konkretisht ende jo. Ende jo. Ende jo konkretisht. Mendoj se ende është herët. Ishin këto zhvillimet në parlament, Ramazani, e kështu me radhë aktivitetet së cilët subjekt, ato i kanë aktivitetet, do më thonë, brenda BDI-s, do më thonë, ne nuk e dim si do të përfundojë proces, dhe nga ana tjetër, unë nuk kam dashur asnjëherë me impliku me veprimet e mia që të provokoj një situatë në BDI. Do më thonë, është e drejtë e tyre, ata çfarë vendosin, bëjnë brenda, nuk du që alternativa apo ndonjë sebeb me qenë. Me qenë arsye që ato të ndahen apo kështu me radhë. Mendoj se ato du të marrin vendimin e pastaj të shohim çfarë mund të bëjmë tani. Dy minuta, nëse zgaboj ma bën kameramanët me dije para se të mbarojmë. Zotri kryetara, e besoni juve që do të bëhen ndryshimet kushtetuese vërtet këtë vit? Nëse më thoni po, du me ditë ku. Po, kur folët për ndryshimet kushtetuese, është një prej atyre proceseve që folja pak më herët se duhet konsenzualitet, duhet marrëveshje politike. Atë po e dim, po s'ka. E po pse po hynë proces ndryshimeve kushtetuese në aspektin formal, po formon grup pune, a nuk e taku me partit politike, me u marrëvesh a i voton as i voton. Më thonë, kjo është hipokrizi, prandaj edhe ne s'po marrim pjesë. A, s'po shkani të mërkurën grup pune, s'fare? Po jo. Oh. Po, nuk është e sinqert. Më thonë, ne duhet më ullë, më u marrë vesh me zveti. A ka numra, a s'ka numra. A bindemi, a s'bindemi. Cila është ideja? Më thonë, vesh me e shpallë një parti anti-evropiane për pik politikja. Unë mendoj se kjo është një moment shumë i rëndësishëm në pytjen që me parashtrove në funksion të ndryshimeve kushtetuese. Nëse qeveria, shumica, vendos të afut në procedurë parlamentare ndryshimin kushtetues. Duhet të votohet nevoja. Ajo është pjesa, domethënë hapi i parë, duhet të votohet me 80 vota nevoja për ndryshimin kushtetues. Edhe ai është testi i parë. Edhe nëse ta zëm se kjo ndodh brenda majit, pjesën e parë të majit, dhe nëse konstatohet se nuk janë 80 numra, unë mendoj që duhet shkohet në zgjedhjet parakoshme. Nëse shkojmë zgjedhjet që në dështimin e parë. Po, okay. Në funksion të ndryshimeve kushtetuese e kam. E kuptoj qatë. Nëse ne na dështojmë në maj, si kemi numrat, unë mendoj që është kohë të presim edhe një vjetë që ta humbim dy vjetë. Unë mendoj që duhet të shkojmë shpejt zgjedhje për 60 ditë, ta bëjmë qeverinë e re që nëntorin... Të zëm. Ta zëm nëntorin. Do të thonë, unë i kam këtu ide. Kush e ndryshon nëntorin? Unë mendoj që kush? Përbërja e ardhshme parlamentare do të jetë e atill e cila do të ecë drejt ndryshimeve kushtetuese. Para se të mbyllë në regjia ndjes, një pytje të fundit. A na e thoni ju lutëm shumë, a mund publikisht të thoni që po prap mundemi me bo koalicion me LSDM-n?
Në kongres të vitit 2022, Alternativa e ka shpalos një parim për cilin, e kemi mendu gjatë kohë, nuk ka qenë let me thonë edhe me mbajt si parim, por ne mendojmë që në Macedoni është shumë me rëndësi me funksionu me atë parim. Edhe Alternativa po mundohet me atë parim me funksionu. Cili është parimi? Nuk kemi shpall asnjë parti armiqësore edhe miqësore. Në që këtë moment, kur LSDM-ja e ka thyë marrëveshjen, nuk ka logjik me shku me ato. Nesër mundet, për shembull, a mundemi me bashkëpunu me LSDM-n? Po, për ndryshimet kushtetuese, nëse LSDM-ja i sjell në parlament me BDI-n, Alternativa i voton. Prandaj, Alternativën duhet ta shihni si një parti e cila bashkëpunon me partitë politike të ndryshme në bazë të parimeve të veta për të mirën e qytetarëve. Që kjo është definicioni për Alternativën. E tash në të mirën e qytetarëve, nëse deri në maj, si shtoni juve, bie nga provimi kjo çështja dhe hapi parë në kuvent rrëzosit që janë 80 deputet, a ka garancë që vëmëroja bën? Publikisht, që po dëgjoni sikur neve që dojnë ndryshaj? Nëse shkojnë me zgjedhje? Shumë është me rëndësi, shumë është me rëndësi, garanca, do më thënë, në demokraci. A folën për bërë... Së përblejshën asë letrat e në nëshkrume. E që kjo, nëse zlejnë letrat e në nëshkrume, duhet me pasë fuqi politike. E a do bënit koalicion me një vëmëro që se ndryshën kushtetutën? Unë si alternativë, do më thënë, një prej parimeve për cilën folën pak më herët, nëse bën një bashkim më i madh i një prej parimeve mbi cilën duhet të ndërtohet ai koalicion është agjenda pro-europiane. Do thënë nuk do koalicionet me askënd, në këtë rast as me VMRO-n, në rast se ajo është kundër këtij. Mendoj se kjo është një prej parimeve. Kështu duhet me ndërtuar na parimet. E kuptoj, e kuptoj. Kur të merremi vesh mes vete. Jo, domethënë me qenë diçka tjetër sekondare, terciare në plan të parë që i prish punët e bashkëpunimit edhe arritjes një qëllimi më të lartë. Mirë, unë një fanë ndërëj shumë, zëti kryetar, ka hersimi, pa me shumë arsye, se pas këtë sante më shpallosër shumë gjëra, dhe jam shumë me njësë për përpun. Më shpres e përjetoj, shumë me të se shpjotëm, këte që nuk do të ketë bajraktarizëm në Macedoni, dhe që subjektet politike shqiptare, të cilët duan të kryo një front të tjilë të përbashkë, të arrinë, dhe do t'jema të për t'ju pasi e bënë, e ketë me marveshë, me ketë me shumë, da shumë njësi për jetëm. Pra ndepër të vishalla e arrime për jetu, se një rast që ishte 2015-2016, nuk ndodhe në kohën kër eshin gjërat në një kohën. Nëse... Këtë jetër, ju kujtota dhe ju vëtëm. Po. Në thënë, kjo është një prej veseve për fatë keqë të shqiptarve. 2015-2016... Më shumë të një të shqiptarve, të politikanve. Po, bajraktarizmin, për fatë keqë, në ka për cilë gjatë historisë, në shumë momente. Ata figura që kanë qenë për të marë vendime. Në këtë kontekst e bada. Gjithmonë, se jo, une kamerman të mi dhe këta në regjisë, s'kem pas kur po gjatë bojë. Na gjithë kemi dasht me pa një opozit bashkë. Në atë kontekst. Nëse atëherë kemi qenë tri edhe më pak përvoj, edhe kemi leju të futen njerës mes neve, unë mendoj se tash jemi mjaftu e shumë me përvoj edhe të pjekur politikisht, po edhe me përgjësi shumë atë lartë, se kësaj herë nuk guxojmë të dështonë këj proces. Respekt, falënderoj shumë. Zonja e zotrinë, mbyllin Klik Plus për sonte duke falënderoj si gjithë një përvëmendje dhe për gjitha pytjet të cilat disa i parashtrove dhe disa jo për fatë të ketë si sa rritëm gjitha. Ju falënderoj shumë dhe takohemi prapë. Mirë mbeqë, shumë falënderoj. Sekretar, respekt.